ju e kisha analizu pa e pash në kështu për dy perspektiva ndryshme, për dy rrafsheve të ndryshme. E para aspekti e motiv psikologjik i Vučićit. Aje ka provu qorben me 98-99, edhe dhe më thonë që nga Demian Shore, haqim të thot që i kadre veselje, mësë t'i përmendi këtë komandant dhe zonave, këtë popullu i Kosovës, aje mobilizim, aje sakrifice mode, bam, e ga e përgjigjen, edhe ka metë shumë arak, do të ka dalë shumë i dëshfrum, a i vun, do të lukë si ti është plët gastrit me 20 so vite, sepse e ka këtë problem. E dyta, qifti i Vučićit është rritë në tribunat e veriut të Crvena Zvezës dhe do të thotë ajo që fa fletë para fëmijëve, ju është brumus këti qysh në Vezhli, do të thotë ku ka qenë i vogël, pra plët të rritje patologjike ndaj popullit tonë, dhe atë përgjigje që ka morë në 99-ën, tash e merë 4 herë dhe me të ashpër, edhe nga ne, si organizim, si popull, si ushtri, po edhe për faktin që nuk gëzën, sepse këtu janë forzat e NATO-s, dhe thotë jena të full për një konstelacion të sigurisë që ka ndryshu rëndësisht shumë prej asoj kohë në këtë kohë. Kështu që, gjitha këto, në fund prapi bie që janë disa kalkulime për konsum të brendshëm, me qenë se edhe me ekonomi ka pun të katastrofë të merë, që ashtu që shkje me dhe nga shumica në këtë rajon, dhe tash me i mojtë me që të farë diskursin populistë do vota që i ka atje. Mirë po, kërë e kemi parasysh që tash e kemi besnik bestimin, unë edhe më hajtë stutna, me dollë Vučićit për para. E ku përtej eroninë e juj, prej opozitari, konzitronin që po është i butë përëndimi me ta, po me të më deklaratja Skobarit, ta kemi më marë. Pa dash me mbrojtë kërministrin, pa para me ndo me ndodhë si cilit lider, si opozitar, si opozitar, njësë që është jetil, ndaj Serbisë, lista të zeza, masa, që ka përndodhë një përëndimi? A strategjia e dunë, karshira azdrimit që përbota Aleksandrë Vučićit, e në rritin e Egostina, edhe në kërcim, a patë në kërcim, a e përvoj, hini në banë, si bili banë, si në konzitrojë si venë heroik. Po, shiko tash, paka shumë, kjo është një pytje për me bo përgjigje në rolin analistit, unë nuk e boj ato sepse... Ju e një politikanë. Po, kam qëndrime politike, po në me gjithat duat përgjigje në kështu. Po tishte me drejt, po tishte edhe me drejt morale, do të thëtë, ne do të moti që të i përfundonim këtu punë në këtë trekonshin relacion mes nesh, Serbisë dhe Bashkisë ndërkomtare. Po, do të thjeshtë të kuptojmë se në marrëdhënie ndërkombëtare nuk ketë kështu, me të drejtë. Ndryshojnë geopolitikat, ndryshojnë konstelacionet e forcave. Aja që kemi po 98-99, sot është komplet ndryshe. Unë ju përmerë situ atë pjesën që përëndimi po është i butë me Vučićin, se e vërtet që po është i butë me Vučićin, po e kuptoj mbra pa kësoj strategjie politike të përëndimit se ku qëndrënë qëllimi final. Qëllimi final është me shkëput gradualisht, jo për njerë gradualisht me vite e vite, Serbin nga ndikimi rëzë dhe me inkorporu në këtë orbitën euroatlantike. Pra ndaj gjatësoj rrugë i bojnë kompromise, ato kompromise përbojnë shumë shpesh edhe në raport me Kosovën, po që këtu në këtë trekënsh të këtyre mardënjeve nuk jemi ne pa faj, sepse ne nuk jemi dit me komuniku si duhet, seriosisht, në mënyrë diplomatike, me negociata, pse quët proces negociator, me bashkësinë ndërkombëtare dhe me i nëzirë rezultatet gjatë këti procesi, si do mas pas bajnë s'kësë në favor tonën. Si e pa deklaratën e kryeministrit që